Mirëmbrëma, më shumë të nderuar dhe mirë se vini në transmetimin e drejtë për drejtë takimin ndërmjet Kosovës dhe Slovakisë. Kishim bërë pjesë edhe ekipet si të përcjellim Dardan Berishën. Shumë na duhet kjo. Shumë rëndësishme është. Tre rrëmoje luftë në pjesën e lyrë aty ndërshkuar. Bezdisa të deri në fund, Miles gjetë të përnjash për Hajrizin. Dardan Berisha të për të ndale me falë dhe dyja i top, po! Lirime një njëre piletarve, nëndimi vjerion Kastrati, cili me hap të vazhdushëm dhe paksa të vëndushëm. Bunjaku, Gjuan, me pjatë pëgjim dhe mirë është jo! Vjerion Kastrati, cili të për njashtë për Veseli! Miles, cili të për njashtë të Mushiq! Irin, Mario Iring, vetë do të shkoj të përfundoj këtë aksion. Urim Zenelaj, një ekip shtatë lartë, tashmë i Kosovës, Berisha! Drilon Hajrizi, blokohet! Duhet të qëtësuen, pa. Duhet qëtësua lojë një ofis, një kërgova do të shkoj për tre. A, do të qënët! Po! Po! Mundë qishë, të mos pranojnë pik tashmë, futën në grasë, bukur, a, do të kemi Brozinski! Brozinski, dy fishua, kryot apsia për tre! 2 minuta gjysme, 2 minuta 25 sekunda, në dhe që rekur e trejt, Miles nuk mbulohet dhe me dërtit, me durim. Brozinski dhe Dardan Berisha, levizje bukër është e ti, oh, po pra! Dardan Berisha, Berisha, hap krahon, pasimi për fishnik, rrgove, fantazi. Ajë qëveq, mbrojtja e mirë, dy fishua kjo, ah! Pasëri, dueli Berisha-Brozianski. Berisha do të depërtoj dhe do të zgrënoj për sëri. Pasëri, Krajqovic, gjuan për tre, Krajqovic shënan. Kastrati, nuk ka apsir për të gjuajtur, gjuan Berisha shënan. Në moment të fundit, shkon. Një skeme. Por, mirë e menduar, Dardan Berisha rikëthen pozitimin e topi, në grit në ajrë, dy lojtar nuk shënan, insistan, Dardan Berisha në këthen në lojë. Duhet të... Mbroj, mos jem hektik, bro, ka fantastike! Bravo, Drilon! Fundi, Dardan Berisha, valzon atje për 3 pik, Gjuan, dhe shënon! Shënon! Pako, gjatë nën, 7-13! 2, 1... Fiton Slovakia të ndryshuar shikuesë, 7-13, 7-17!